Nëse je një person i cili përdor laptopin gjithmonë me mouse, si puna ime, atëherë duhet shikosh patjetër këtë video. Mua më ka ndodhur shpeshherë që gabimisht të kem harruar të shkëpus mouse-in nga laptopi apo të fik mouse-in, dhe si pasoj kur kam mbyllur ekranin e laptopit, rastësisht më pas në çantë mund të ketë shtypur padashje mouse-i dhe ka rindezur laptopin. Dhe më ndodh të shpeshherë që pas 2 orësh kur do të rihapja sërish laptopin, shikoja që bateria kishte shkuar në fund. Por ka një mënyrë për të evituar të gjithë këtë, në rast se nuk jeni shumë të kujdesur apo harroni të fikni mouse-in apo ta shkëpusni atë. Mjafton që të shkoni tek Windows-i juaj dhe të kërkoni për Device Manager. Pas se hapet kjo tabelë, ju më pas të shkoni tek Mice and Other Pointing Device. Tu më pas, në varësi të çfarë mouse jeni duke përdorur, do të gjeni modelin tuaj dhe të klikoni 2 herë tek ky opsion. Do të hapet një tabelë tjetër dhe do të shkojmë tek Power Management dhe këtu do të deselektojmë opsionin që ky device të mundësoj rindezjen e PC-s tuaj sa herë që ju e lëvizni atë.